një rjetë spionazhi apo një individ i cili ka vepruar për interesat hujet. Prandaj, nuk do të duhet të befasohemi kur një herë në qofë se mrena institucioneve ka rastet e tila, qofë edhe në mesin e politikajve të cilët shpesh herë, edhe pse punojnë për një parti caktume ose për një institucion caktume, mund t'jenë edhe të regrutum për punë për interesat e dikuj tjetër, për të mirat materiale që mund t'i merraj në radhë të parë, se zakonisht kjo është motivi kryesor, përfitime financiare, kryesisht këto, mirë po edhe shërbimet ndryshme, ose mund t'jenë të shantazhum për shkak të kalumës që e kanë pas në Kosovë gjatë okupimit sërb, dhe tani ata i përdorin këto momenta, momente qoftë rastet kemi pas pas luftet azom, njerëz që kanë dalë në përëndim edhe kanë deklaru për të fitu azil politik, është deklaru që ka përndjeku që këja, ka ikë prej u që kësë, dhe sigurisht që një dokument i është dashtë ati ta marrë edhe prej Serbisë atje, ndoshta edhe ta marrë edhe një pasaport sërbe, një letër njoftim sërb, vetëm ta fitoj një azil dikun jashtë. Por, po e shohim të zëmë dosjet e ndryshme, në përgjykatat ndryshme ku përdoren edhe shpesh dëshmitar dalin ftyra apo persona të dyshimt dhe kontravers cilët dëshmojnë në dëm të x persona, prandaj këtu mund të them edhe rastin e luftarën gjykatën e Hagës që i kemi edhe atje mund të ketë personat e tillë dhe besoj që ka shumë, përshkak se dihet, ka dyshimet janë... Ka dyshimet të akuzuarve atje që atje ka dëshmitar që paguhen nga Serbia për dyshimet. Po sigurisht që ka dhe është shumë e logjikshme kjo, sepse tash nëse nisemi prej një logjike, thjesht si ka mundësi që krahas një dosje sërbe që është kundër luftetarve atje ose komandantëve të UÇK-s, ka dhe dosje të shqiptarve një kusisht. Dhe pa një koordinim të mirë të këtyne njerëzve, mrena Kosovës këtu pra shqiptarve, bashkë me institucionet sërbe të BIA-s apo institucionet tjera të hetusis, është e shtirë të krijohen dosjet e cilat masën e implikojnë njerëz cilë të akuzohen për çështjet ndryshme mrena Kosovës. Njëri nga këta të arrestuar sot Drigeca ishte polic, ish polic realishti i Kosovës, larguar kohë më parë, tjetri zyrtar në doganin e Kosovës, por që para 20 viteve ishte përjashtuar edhe aty nga puna. Te ky rasti që ka qenë polic, sa e ka rreziku, ndoshta më shumë sigurinë e vendit, marë parasysh që ka qenë në institucionin kryesor të sigurisë i punësuar. Natyrisht që ai paraqet rasti i tillë paraqet një rrezik